krejt pull pastaj, se kështu i bie. Po çmend ai që fsha jetën, ma. Bu me profesorin, kur jam me profesorin, as profesori s'i flet lojës. Bu me babanen, as babana s'i flet lojës kur është me mua. E iku kjo, hajde në kisë më, hajde. Ka gjë se e rrotullon ta. Hape. Në zonë profesora, po thonë profesori thotë inshallah, të thyën që shpinën. Që është djali, po. Duhet të marrë nga një në Ta kam të regjia, vlla. në trash. Hajde. Që nga zaru as i flet fare lojë që vlla. Tani çuna jemi duke numëruar rezultatin e tonë se si kemi dalë. Bus. Kjo o ti servis, se të bëj mbrapa që na mirë dha. O la fori. Veç më po vono lojën. Se po Mirë vlla, kur të shihen lopët, atëherë kujtoti. Kur të shihen lopët kujtoti. Po ku ishe deri tani? Ku ishe me mua? Si po e fare lojë, sa vlla. E çuna, vetëm me Mos i jepi përgjigje, o o profesor, mos i kthe Ne përgjigje. të vetëm te fund, çka ka djali? Po bëj të kimi. Shishe rat në pjesë. Dy. Mos i numëro se ta shiva më mirë, do të numëroj na çon. Jepi. Tre. E vëreta e se është me gjumë nga brenda. Qa është, o Pablo, qa është nuk e shoh dot zemër. Tek e tek, ë? Tre, ha? Shkruaj, shkruaj Pablo, qa është? Qa ka ky që ma bën fytyrën si bythë e gjyshës time që ishte Ah, muri. Qa ke unë pa agu diti, po bla. Vazhdo, Klevis. Katër, e? Unë i kuka. Mos e mbaj me dorë, i qet dorën. Ore, po mbaj këtë, kështu që mos iki këtë, ore, e, profesora. Okej, ha. Gej, Qa fort. ke, ja, mush, me epiqendër. Mirë. Sa u bën? Pesë. tre, apo katër. Katër. Katër, katër. Shko, shko kolegu im, ore, vlla. O kolega, po qa ke, janë pesë, o kolego. Katër, katër. Pesë janë, pesë janë. pesë. Mos rë. Ore, pesë për kokë time, për zotin. Pesë janë, pesë. Kjo është e pesta. Ore, katër i ka ra, o shoku, po hajde. Sa ka vrën, ore? Katër apo pesë, sa i ka ra? Pesta, Po se keni mjendi ju, ju, rëndësi ka Ore, pjesë profesor, sa i ra, valla? Me i ka rënë katër me dorë. Ore, katër apo pesë, pesë në këtë. Ore, sa e Okej, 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 pesë, pesë, vazhdo, vazhdo, Deri pesë, kene ke në dhe dhjetë. kokë sëri. Ke dhe dhjetë, ke Gjashtë dhe me dhjetë. gjithë të që do bëj tani, gjashtë. Okej, hajde, Na gjashtë. bjeri. Ua, bu, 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 bu. Fort, fort. Shtatë. Sa ishte, 15 euro? Po. Unë më jepi dhe tetë kjo. Tetë. Uash. Nënë. Dhjetë. Wow. Ja bjeri forcës po i ke fare o Klevis. Qa thua? Dorën, Qa, thuj. qa ke po ti bie kështu? E qime Hajde, natë. nënë deri, hajde, edhe gjashtë. Ore 10, o, 11 kjo tani. vëlla. 11 12 13 14 15 E ti falëm 15, a, se me 30 e kishim, po 15 i falëm. Mos thoj që s'kemi falur. Qa ke falur ti, e? Kemi falur. Qa ke falur ti, e? Tani për adënimi 15 e. Jo, jo. E kishim me 30 herë. Qa ke E falur? kishim me Okej, okej. 30 herë, të thamë Okej, falur ti, i falëm Tani e 15. kemi, tani e kemi do bësh, tani e kemi do do luash me buskuq. Qa do bëj unë? Buskuq. Qa thua? Jo, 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 dalja kush je ti, ë? Dënim tjetër. E di çfarë të bësh o Klevis? Do ndezësh 6 cigare, do t'i futsh nga një në çdo vesh, nga një në vrimat e hundës e dy në gojë. Jo, jo. Në gojë futja mondës, në gojë në pith edhe në byth. Po ti cigare në gojë e pio, me çfarë e piti? Unë jam mondi jo vlla. Na e bina i dënim tjetër, ule çik e, këtë vëlla. E do dënim pa gojë. Ule çik beti, na atë. Fut kokën Okej, në ngrirje të hipësh- për 5 minuta. Kokën ngrije për 5 minuta. Po, në frigorifer.